Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار فالندرم të madhin Zot me falënderimet më të sinqert ashtu siç meriton ai të falënderohet. O Zot, ynë ty të lutemi na fal edhe na mëshiro ti e më i madhi falës. O Zot, ynë ty të lutemi na udhëzon rrugën e drejtë. Në rrugën atyre që ti i bekatove në këtë jetë dhe do t'i bekatosh edhe në jetën tjetër, në dorën tënde është udhëzimi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurimin je vetëm ti o Allah, nuk ka zot tjetër që të meritoj adhurimin përveç teje. Thot i madhi Zot në Kur'anin famlart: "Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din." Hunafa wa yuqimu s-salata wa yu'tu z-zakata wa dhalika dinul qayyima. Feja e vërtetë dhe feja e drejtë ishte ajo që Zoti ju urdhëroi ata që ta adhurojnë Allahun xhelleshanu vetëm se me sinqeritet. Çdo vepër të mirë ta bëjnë për Zotin me sinqeritetin e plot, që të presin shpërblimin vetëm nga i madhi Zot, se tek i madhi Zot nuk humb vepra e mirë dhe shpërblimi i saj. Wa ashhadu anna habibana Muhammadan Rasulullah. Sikur se dëshmojmë se i dashur ynë Muhammedi alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguari Allahu xhelleshanuhu. Thot në hadith vërtet: Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Allahu nuk shikon tek fizionomi, tek pamja tuaja kush është më i bukur. Allahu xhelleshanuhu nuk shikon tek pasuritë tuaja kush ka më shumë e kush ka më pak, por Zoti Xhelle Xhelalu shikon dhe shikon pra dhe mat tek gjithë secili prej jush dhe peshon veprat edhe zemrat, sinqeritetin e zemrave tuaja. Dietarët e çështjeve të zemrës dhe të shpirtrit, dietarët e mëdhenjtë islamit, ata që Zoti i ndriçoi mendjen me dritën e besimit dhe të Kuranit, që herët e kanë përmendur se nuk ka lumturi për robin këtë jetë dhe një jetën tjetër, vetëm se me dije dhe me punë. Pra vetëm se me dije dhe me punë, me adhurim. E njerëzit që të gjithë janë në humbje përveç atyre që dinë, dhe ata cilët dinë janë në humbje përveç atyre cilët punojnë. Madje dhe ata cilët punojnë dhe bëjnë veprat mira janë në humbje përveç sa atyre që janë sinqertë, edhe madje dhe të sinqertët janë në rrezik edhe në sprovë shumë të madhe. Puna ose adhurimi pa niyet është lodhje. Niyeti pa sinqeritet, niyeti pa sinqeritet për Allahun xhelleshanu është syefajsi ose hipokrizi, dhe sinqeriteti pa fakte vërtetësi është asgjësim, pra është i fshirë tek Allahu xhelleshanu. Prandaj Zoti në Kur'an neve na tregon për ata njerëz cilët kanë bërë vepra, madje vepra të mëdha, derisa shpërblimet e tyre
matën me male shpërblimesh dhe me kodra shpërblimesh dhe sevapesh. Thot në ditën e gjykimit të njerës që veprat nuk i kanë bërë për Allahun Gjellëshanuhu. Wa qadimna ila ma amilu min amelin, fe gjaalnahu heba e mënthura. E neve në ditën e gjykimit do të paraqesim shpërblimet e veprave tyre. E ato do të jenë pra samalet dhe kodrat, por se thot Allahu Gjellëshanu neve ja zgjesojmë atyre veprat edhe ja shkrimat të jabën plur, sepse këto vepra nuk kanë qenë sinqerta për Allahun Gjeleshanu. Pra ndaj, nëse falesh, të falesh vetëm për të madhin Zot për Allahun Gjeleshanu. Nëse agjëron, të agjërosh vetëm se për Allahun Gjeleshanu, për askën tjetër. E nëse jep sadekat aja, apo vetëm duke e pritur shpërblimin për Allahut, jo të ta di për falimderit tjetëri, ose të ta kthej të mirën me të mirë. Nëse ti ndimon dikë, të ndimosh vetëm për hatër të Zotit. E nëse për krah dikë, që është i dobët ose ka nevoj për përkraje, ta bësh vetëm që të të shofi i madhi Zot dhe askush tjetër. Nëse kritikon dikë ose këshilon dikë, ta bësh vetëm për hatër të Allahu Xhelleshanu, jo që ti tregosh superioritet dhe tregosh se je më lart nga ai, qoftë nga ana dijes dhe as për sy e fajësie, hipokrizi. E nëse e don dikë, ta duash vetëm për Allahu Xhelleshanu. Nëse respekton prindin, ta respektosh vetëm për hatër të Allahu Xhelleshanu, sa ai shpërblen shumë për këtë vepër. Për kaq të madhe, e nëse vishesh bukur, të vishesh për hatër të Allahu Xhelleshanu, e kështu me radhë të gjitha veprat ti bësh për hatër të Zotit, siç thot Zoti në Kur'anin famlart, kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la sharika la, wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Thuaj namazi im, kurbani im, jeta ime dhe gjithçka kanë të prej vepra e madje dhe vdekja ime, largimi nga kjo botë, janë vetëm për Allahun Xhelleshanuhu, Zotin e botrave. Sinqeriteti është kriteri me të cilin Allahu Xhelleshanuhu i vlerëson dhe i shvlerëson veprat tek ai. Sinqeriteti është njeti i fort, është ai që veprat e vogla i bën shumë të mdhaja tek i madhi Zot. Në hadith vërtet, profeti alaihi salatu e selam, paqja e Zotit qoftë me të, na tregon në për një njeri i cili del edhe paraqitet për para Zotit në ditën e madhe, në ditën e gjykimit. E veprat e ti, librat e veprave ishin të mbushur me veprat e urryra dhe veprat këqia. E midis veprave dhe midis faqeve të librave që ishin shumë të mdhenj nga lindja deri në perëndim, aty Allahu Xhelleshanu i urdhëron engjujt që të shofin diçka, një pusull të vogël, një letër të vogël ku ishte shkruajtur se me sinqeritet, me pastërtinë e zemrës edhe të shpirtit, e kishte thënë një herë fjalën la ilaha illallah, duke u dorëzuar të vetmit Zot, i cili vetëm ai e meriton adhurimin. E kur vihet në peshore kjo fjalë që ishte thënë me sinqeritetin e zemrës edhe të shpirtit, edhe të gjithë veprat e tjera me të vërtet peshoi më tepër kjo fjalë thënë me sinqeritet, thot profeti paqja e Zotit qoftë me të. Ndërsa në hadith tjetër, neve na ka thënë profeti paqja e Zotit qoftë me të, se një person e futi Zotin në xhenet për çfarë? Vetëm për një vepër, sa ai duke kaluar në rrugë pas rruga kishte një pengesë, kishte një pislik, kishte një plerë në rrugë pra e cila ishte hedhur një mbeturin, dhe ai tha vallahi, i tha do ta pastroj rrugën, tha që mos dëmtohen edhe mos mundohen besimtarët ose njerëzit e tjerë. E Allahu Xhelleshanu për niyetin që pati dhe për qëllimin e mirë që pati ai, e falenderoj dhe ja fali të gjitha mëkatet dhe për këtë vepër e futi në xhenet i madhi Zot. Ndërsa në hadith tjetër, profeti paqja e Zotit qoftë me të, neve na ka treguar se një njeri niset që t'i shkoi për vizitë vllajit të tij, një shoku i tij, pra një miku i tij i cili e kishte shtëpinë larg në një krahin tjetër, ishte bërë merak për të dhe kishte dëgjuar se ai është pa qefër, smur. Atëherë i thotë engjëlli që i del i dërguar prej Allahut Xhelleshanu në rrugë, i thotë robi Allahut, për ku je nis kshu? Ishte në pamjen e njeriut. I thotë jam nis për tek një vllai im musliman, nuk kishte as lidhje gjaku, nuk kishte as lidhje biznesi, nuk kishte as interes dynjaja, as gjë tjetër. Vetëm se thot jam nis për hirt Allahut Xhelleshanu me pa vllain tim, se u bë kopa e pa dhe jam bë merak për të. Atëherë i thotë a vallë, thot, vetëm për hirtë Allahu Xhelleshanu jenis një vizit tek një afërmi jot.
një vizitë tek një njerëz që ti e don për hatër të Allahut xheleshanu. E thot, unë po të lajmëroj ty, thot, se ti je i dashur i Allahut, si që ke dash atë për hatër të Zotit, edhe Allahut xheleshanu të don ty. E çfarë mund thuhet për ata njerëz cilët për hatër të Allahut xheleshanu ja lajmërojnë muslimanëve brengat edhe provat që kanë? Çfarë mund thuhet për ata njerëz të cilët për hatër të Allahut xheleshanu bëjnë shumë e shumë më tepër se sa kaq? Padyshim që ata do t'i falënderoj dhe do t'i fali dhe do t'i nderoj i madhi Zot Allahu xheleshanu. Prandaj transmetohet se profeti paqja e Zotit qoftë me të i thot Abdullah, i thot Muadhit radiallahu anhu, Zoti qoftë i kënaqur me të: o Muadh, atë që vepron bëje të sinqertë për Allahun xheleshanhu, qoftë edhe e pakët tek Allahu ajo ka shumë pesh. Qoftë edhe e pakët nëse është e sinqeritet, e sinqertë vetëm për Zotin, me pastërtinë e shpirtit vetëm për Allahun xheleshanu, për asnjë një tjetër dhe për asnjë qëllim tjetër, dije se ajo ka shumë peshë dhe vlerësohet shumë tek i madhi Zot. Çështja e njetit edhe çështja e sinqeritetit ka me të vërtet sekrete të mëdha në të. Me të vërtet ajo është shumë interesante dhe e çuditshme. Ajo të ngren shumë në gradët e larta dhe të jep ato pozita që njerëzit madje nuk mund t'i fitojnë me punë, të cilat nuk bëhen për hatër të Allahut xheleshanuhu. Ebu Bekri radiallahu anhu, Zoti qoftë i kënaqur me të, ky njeri që parakaloi të rrymetin islam, ky njeri që nëse do të rënditej ummeti islam do të vihej i pari në varg me njëherë pas profetit alayhi salatu wassalam, nuk ishte më i varfër nga Ebu Dherri dhe as nga Bilali radiallahu anhu dhe as nga Ebu Hurere, nuk ishte më i varfër se ta, por se si të na tregon neve profeti alayhi salatu wassalam, ai ishte më i mirë se sa ata. Ai nuk u dënua si Bilali, as nuk u dënua si që dënua Hababi dhe as si Sumeja dhe Jasiri, por se me gjithë se nuk pati sprov të tilë, ai përsëri ishte më i mirë se sa ata. Trupi i ti nuk ish marë plagë në betej duke shku pra për hirtë Allahu Gjeleshanu, as si Talha, as si Ebu Ubejde, as si Khalid ibn Walidi, por se ai ishte më i mirë se sa ata. Nuk ra dëshmor si Umeri dhe as si Hamza dhe as si Musab ibn Umeri dhe as si Saad ibn Ubadë, as si Saad ibn Muadhi, por se me të vërtet ai ishte më i mirë se sa ata. E të gjithë sahabët edhe shokët e ngushtë profetit alayhi salatu wassalam, ai kishte parakalu dhe i parakaloi edhe të gjithë brezat të cilat do të vinin pas deri në ditën e fundit. Kush ishte sekreti? Kush ishte fshehtësia që këtë njeri e ngritin pozita kaq larta? A më zvall ishin veprat e tij? A më zvall ishte diçka tjetër? Atëherë dëgjoni se çfarë thot Bekr ibn Abdilal Muzani, ky njeri i dishëm. Thot, me të vërtetë thot Ebu Bekri, Zoti qoftë i kënaqur me të, nuk i kaloi ata as me namaz më të shumtë, edhe as me agjërim më të shumtë, por me diçka që i kishte pushtuar zemrën dhe e i kishtë zënë vend në shpirtin e tij, pra me sinqeritetin edhe me forcën e njetit edhe të qëllimit që a i kishtë. Ajo ishte që Ebu Bekrin e ngriti aty ku nuk kishte as kusht tjetër që kishte arrit pra në atë pozit, ku as kusht tjetër nuk kishte arrit me veprën edhe me punën e tij. Veprat e zemrës edhe sinqeriteti e pastërtia e shpirtit të tij për Allahun xheleshanuhu ishte ajo që e bëri besimin e Ebu Bekrit të peshojë më tepër se sa besimi i gjithë ummetit islam. Thot Umeri radiallahu anhu, Zoti qoftë i kënaqur me të, ne thot kemi mësuar prej profetit alayhi salatu wassalam dhe kemi kuptuar se besimi i muslimanit është besim me zemër ose vepër e zemrës, e cila nuk është e dukshme nga njerëzit, po e shef vetëm Allahu. Po ne kemi mësuar gjithashtu se besimi është shprehje me gojë, edhe me gjuhë, pra fjalët që e dëshmon gjuha. Po ne kemi mësuar se besimi është edhe vepër me gjymtyrë. E neve mduket ka shumë prej muslimanve të cilët i kushtojnë rëndësi mundet i kushtojnë rëndësi veprave që bëhen me gjymtyrë dhe fjalëve që thuhen me gojë, nuk lën asgjë mangut madje, por se kemi lënë pas dore veprën e zemrës edhe besimin e zemrës. Çdo adhurim ka formë, po ka edhe shpirt. Çdo adhurim ka formën e vet të dukshme, po ka edhe shpirt. Prandaj do të shofësh që namazi, forma e namazit është rukuja, është seçdja, janë ulje ngritjet, janë fjalët që thuhen,
pra të gjithë ato shtyllat edhe obligimet e namazit. Ndërsa shpirti i namazit është ndroja edhe është frika ndaj Allahu Xheleshanuhu. Do të shofësh sa agjërimi, do të shofësh pra forma e agjërimit është të ndaluarit nga ngrënia dhe pirja dhe nga marrëdhëniet intime, nga mëngjesi deri në akşam. Por se shpirti agjërimit është devotshmëria për Allahun Xheleshanu, nuk janë këto veprime që janë të dukshme. Do të shofësh se haxhi ka si formë të tij në tavafin, ka sajin, ka qëndrimin në Arafat, ka lutjet, të gjitha këto janë prej formës tij, pra të gjithë ritualet e haxhit. Por se me të vërtetë shpirti e haxhit, adhërimi i simboleve të Allahut Xheleshanu, do të shofësh se duaja ka formën e vet. Është ngritja e durve, është drejtimi nga kibla, janë fjalët edhe janë ato lutjet që ja dërgon Allahu Xheleshanuhu. Por se me të vërtet shpirti i duas është përgjerimi tek Allahu Xheleshanuhu për para të madhit Zot, duke kërku me përulje diçka, me përuljen e shpirtit edhe të zemrës. E pa dyshim e gjithë çështja është tek vepra e zemrës dhe pastërtia e shpirtit përpara se të jetë tek vepra e gjymtyrve, sepse nesër, siç thot Allahu Xheleshanuhu, tubles sarair, do dalin të fshetat ato që i ka fshe zemrën pa. Nesër Allahu Xhelle Xhelalu thot do të hapet edhe do dalin pa ajo që kanë fshehur gjokset edhe krahërorët. E gjithë pra çështja nesër është se nuk shpëton vetëm sa i cili, thot Allahu Xheleshanu, illa men et Allahe bi kalbin selim, përveç ati që i vjen Zotit me zemër të pastër dhe shëndosh, dhe do të hynë xhenet vetëm sa i që, thot Allahu Xheleshanu, men khashia rrahmane bil ghaibi wa jaa bi kalbin munib, përveç ati që Allahu Xheleshanu në fshetësi ju ka friksu, pra edhe pa e pa Allahu Xheleshanu ju ka friksu, e me të vërtet ai i është kthy Zotit edhe i është përul me gjithë shpirt edhe me gjithë zemër. E lutë Allahun Xheleshanu të na japi sinqeritet në thënien, vepra dhe në zemër. Amin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqina, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ashtu siç sinqeriteti rrit veprat edhe ngren ato shumë tek Allahu Xheleshanuhu dhe rrit pozitën e njeriu, mungesa e sinqeritetit e zhvlerëson veprën dhe azgjeson tek i madhi Zot. Prandaj do dëgjesh se në hadith vërtet profeti i Zotit thot: të parët njerëz me cilët do të ndizet zjarri i xhehenemit, Zoti na ruajt, me cilët do të fillohet në dënimin e Allahu Xheleshanuhu, nuk janë kriminalët, edhe nuk janë ata të cilët kanë qenë mëkatar të mëdhenj, po ka një mëkat që është shumë i madh akoma, të cilin e kanë bërë pra disa njerëz të cilët në pamjen e parë duket se janë të devotshëm. I pari, thot profeti alayhi salatu wassalam, është dietari, njeriu i dijshëm, por se dije nuk e ka mësuar për hatër të Allahut Xheleshanu dhe nuk ja ka mësuar tjerëve për hatër të Allahut Xheleshanu, po e ka mësuar për qëllime të tjera, për qëllimeve dhe interesave të ulta të dynjas. Gjithashtu i dyti, të cilit do të i cili do të hidhet në zjarrin e xhehenemit, do të jetë njeriu bujar që i ka bërë shumë sadaka dhe ka ndihmuar shumë njerëzit, por se ka bërë për hatër të Allahut Xheleshanuhu. Ndërsa i treti do të jetë ai i cili në pamjen e njerëzve shpirtin e ka dhënë për Allah, ka shku pra që mos më u kthy më, e ka lënë shpirtin për hatër të Zotit në pamjen e njerëzve, por se në të vërtetë ditën e madhe do dalin pa, ditën që zbulohen fshetat, se ky se ka bërë për hatër të Allahut Xheleshanuhu. E këto njerëz që kanë bërë këto vepra të mëdha janë dukjen e syve të krijesave. Mungesa e njetit i la shumë pas ato, edhe mungesa e njetit ato i bëri që t'jen shembulli më i keq në zjarrin e xhehenemit, me cilët do të fillohet pra
ndezja e zjarit Zoti na ruaj, siç thot profeti, paqja e Zotit qof me të. Ndërsa Allahu xhaleshanu thot në Kur'anin famlar, në një ajet shumë të frikshëm, në një ajet shumë të madh, i cili dridh zemrat e besimtarëve, wa badalahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Atyre do t'i dalin pa ditën që do të dalin për para Allahu Gjeleshanu ajo që nuk e kishin logaritë dhe nuk e kishin menu. Ky ajet nuk është për mos besimtarët, është për ty vla im, edhe është për ty motra ime, është edhe për mu bashkë me juve. Sepse e kanë mendu mendje, e kanë mendu vetën se janë devoqëm, e kanë mendu vetën se do të shpëtojnë, e kanë mendu vetën se janë rrugën e drejt, e kanë mendu vetën pra se janë të shpëtum. Por se në ditën e gjykimit do dalin pas ato me të vërtet janë në humbje, edhe me të vërtet pra do dalin ajo që nuk e kishin mendu edhe nuk e kishin logarit. Ka mungu pastërtia e zemrës, ka mungu pastërtia e shpirtit, ka mungu sinqeriteti për Allahun xhaleshanuhu. Dikush nga dietarët e islamit, dietarët e mdhenj ka thënë, nëse Allahu xhaleshanu e urren dikë, nëse Allahu xhaleshanu e urren dikë, ati i jep tre gjëra po i merë tre tjera. I jep tre gjëra, por i merë tre të tjera. I mundëson që tjetoj edhe të ri, të shoqërohet me njerëzit e mirë, por nuk përfiton prej tyre. I mundëson që të ri me njerëzit e mirë, i shef çdo ditë, ka të boj me to çdo ditë, por nuk përfiton prej tyre. Shko të njerëzit e këqij përfito, nuk përfito të këmirët. Ja ka myllë Allahu Xhaleshanu rrugën e mirësisë dhe rrugën e hajrit. E ky njeri i thot, si mund të doj Allahu Xhaleshanu këtë njeri? I mundëson veprat mira, por se i heqë sinceritetin nga zemra, Zot në ruj. Gjithashtu e treta, i jep urtësi dhe menquri, i jep shkathësi, por sa i nuk e përdor për mirë, këtë e përdor për veprat këshia, Zot në ruj të dhe Zot në falë që të gjithë. Na delë si detyrë që të gjithë dhe vlezër të ndëruar dhe motra muslimane, që neve të pastrojmë shpirtin dhe të pastrojmë zemrën, edhe ta dim se çdo vepër bëhet vetëm për hatër të Allahut xhelle xhelaluhu. Kjo fe e madhe të cilën e zbriti Zoti është mëshirë për të gjithë ata të cilët kërkojnë mëshirën e Allahut xhelle xhelaluhu. O Zoti ynë, ty të lutemi na fal. O Zoti ynë, ty të lutemi fal në ne. Fali prindit tan, fali besimtarët edhe besimtarët. Në ditën e gjykimit na të boneve dhe na bashkon me njerëzit e mirë, me profetët, me shahidët, me njerëzit e sinqertë dhe me dietarët e mdhenjë gjenetet e bekata. Amin. Inna Allahe ja'muru bil adli wal ihsani wa itajdil kurba wa jenhanil fahshai wal munkeri wal bagi ja idhukum laallekum të dhe kjerun wa aqimi salah. Zot ju ndëroft dhe Zot ju shpërbleft. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.